Kryeministra italiane Gjorgja Meloni është futur në siklet dhe është përbalur me akuza nga opozita italiane pas lajmi që Kryeministri Rama bëri publike në media se ajo pagoj faturën e 4 shtetasve italian që kishin ikur nga restoranti papaguar. Gjatë takimit informal në vlorë, kreministri Rama i tregojt Gjorgja Melonit rastin për italianët dhe i kërkojt të paguante faturën pasi shtetit që ajo drejton nuk mund të të kështu. Më pas, Rama njëftoj në media se Meloni urderoj ambasadorin italian në Shqipri që të paguaj faturën në restorant. Por kjo situat nuk e ka përqyër opozitës italiane të cilët akuzën kreministrin Gjorgja Meloni se ka abuzuar me bugjetin në shtetit italian duke urdhuruar ambasadën ta paguante, në u raportua në mediat kryesore italiane dhe BBC dhe mori për masat të më mëdha. Ajo bëri efektin e kundur të asa për të cilën e rëfeu kryeministri shqiptar, duke vën në vështirësi kryeministën italiane Meloni. Për mes një statusi në Facebook, Gjorgja Meloni ka reaguar duke sjaruar se faturën e ka paguar nga bugjeti saj dhe jo nga bugjeti shtetit italian. Ndërsa isha në Shqipëri, Kryeministri Rama më tregoi historinë e katër italianëve që ikën në një restorant pa paguar faturën. Pronari i restorantit, pasi pamjet e aratisjes ishin për virale, tha se ishte ende i lumtur sepse bashkëdhëtarët tan hanin mirë dhe ishin të lumtur. Më vinte turp sepse Italia që dua të përfaqësoj nuk është një kom që flitet jashtë për këto gjëra, që nuk respekton punën e të tjerëve, që mendon se është argëtuese të mashtrosh të tjerët. Ndaj vendosa ti kërkoja ambasadorit që të shkonte për të shlyer faturën, të cilën e pagova vetë as gjë e madhe. Në fakt, as që e raportova. Me gjitha të edhe në Itali, kjo ka kryuar polemika, nga një opozit që me sa duket preferon një tjetër i të Italis. Lider italiane shprej ke i për këto situatë të për diçka të parëndësishme dhe akuzat e pa drejta të ngritur andajsaj.